e re është bërë më e bukur se ajo që kaloi. Por mendoj se Olimpiadë si kjo e Athinës është zor të përsëritet, të paktën në këtë fillim që po shikojmë, sepse historia ka lindur këtu, historia është zhvilluar këtu dhe historia ka marrë përmasa gjigante po këtu. Në ceremoninë e hapjes së lojës olimpike marrin pjesë 8000 vullnetar. 2000 prej tyre mbulojnë anën tekniko artistike, gjithashtu marrin pjesë dhe artistë një orë të famshëm. Midis tyre dallohet DJ Tiësto, i cili e zhvillon performancën e tij në qiell të hapur për rreth 90 minuta. Veshja që shikojmë këtu është një veshje karakteristike Ballkanës, është veshje fustanella dhe mëngët e gjëra të epirit, karakteristike edhe për ne shqiptarët. Sofia Kokolasaki është drejtore e kostumeve dhe ajo është shprehur, është nder për mua të jem pjesë e këtij evenimenti, si dhe pjesë një skuadre kaq të shquar. Jam tepër e bindur për rezultatet që do të arrijm. Gjithashtu Eleftheria Deko është drejtori i ndriçimit. Ajo thekson që në Greqi drita ka patur gjithnjë një rol të rëndësishëm. Rikthimi i lore olimpike në vendin e tyre do të festohet me një ceremoni plot dritë. Gjimnastika është një nga sportet më të hershëm të olimpiadave. Edhe e gjyles, edhe e diskut si që thamë. Pesha me një dorë dhe pastaj me dy duar. Filluan garat dhe ato ishin të ndara me një fije peni, si që shikojmë atje. Filloj dhe lavdia e njerëzve që arritën rezultatet më të larta. Ky është panteoni fitores. Mesdames et messieurs, ladies and gentlemen, the Olympic flame, la flamme olympique, η Ολυμπιακή φλόγα. Ja dhe momenti në Breslonës në kulminanti, kësa e shfaqe gjigande që ka zgjatur në shumë se tre orë në stadionin olimpik të Athinës, është në pishtari olimpik ka mbritur, pasi ka udhëtuar tham në 24 vendet të botës. Ka përshkruar një maraton shumë të gjatë për të ardhur pikrisht në këtë stadion, e cilët është larguar me 25 mas të këti vitit. Pra ka bërë shumë kilometra të ka ardhur këtu dhe për të deklaruar në pra hapin e këtyre loreve. Është momenti që konsiderohet më historik në loret olimpike. Pra do të ndrojduar nga atletët e zgjedhur enkas për këtë ceremoni. Në kaqe dhe në bluza që kanë veshur, pra duket të stemo e lore olimpike, kurore e dafines.
Natyrisht janë momente që vështirë të përshkruar. Është një ceremoni ku në fakt komentet janë të tepërta. Ka qenë një spektakël nga fillimi deri në fund, edhe pse ka zgjatur më shumë se 3 orë. Në fakt ishte parashikuar të zgjaste 3 orë, por bukuria e garës nuk kuptohet e këti spektakli pra artistik dhe sportiv. Pra, është një kundërim. Si që ndodhë shpesh të rastë në tila. Olimpiada e Sydney ishte menduar si në e arrira në teri mësot, por duket se Athina tashmë është garë për të qenë ajo e para në gjithë historinë e këtyre lorave, që thamë janë të 28-tët.